Mir, wo ich zu ihm? Gut, er hat eine Tür. Porte eine. Ich muss das nicht. Po pse është nxe? Nxe nga special ban. Jo, jo, kjo, kjo. A, Luga, ka qenë këtu pranë. Po. Atëherë, do bëjmë të supën me lëng kockash, e cila do ju pëlqej shumë dhe është shumë e shëndetshme. Dhe për ta realizuar, do përdorim këto produkte që do shikoni tani në ekran me anë të grafikës. Dhe i lexojmë bashkarisht. Supën e perimeve me lëng kockash do ta realizojmë duke përdorur 2 patate, 2 karota, 1 qep, një kungull, duhet gjithashtu për të përdorur edhe 20 bin hudhër, 100 gram gjalp, speci kuqe djegës, 2 gjethe dafin, piper, kordamon, krip, kordamoni qa është? Është një erës, ja që të nxjerim, okay. Kemi këtu. Krip dhe 100 gram djath i bardh, kordamon. Ndërko, unë kam bërë gati, kam bluar, pra karot edhe patate, dhe po gri qepën. Ja të kështë dhe qepa Florenca. Hidhe këtu Alban të kjo përzirje, po? Ok, shumë mirë, ja të ti përzirën bashkë. Tani. Të bëjmë qik shpjegimin tani, si do të bëjmë supën. Po, mund të vjosh. Për këtë supë, do bëjmë përzirje në një karote, një patate dhe një qerek qepe, të cilën do të kalojmë në mikser të bëhet si tip mjeli e bluar, dhe do të hedhim në lëngun e mishit. Kjo vlen për të trashur lëngun dhe mos hedhim as mjel dhe as një përbërës tjetër, që të shijojmë plotësisht të gjitha vlerat ushqimore të këtyre zarzavateve. Pastaj, do të hedhim, përzi Alban, pastaj do të hedhim zarzavatet e tjera të cila do t'i pres në kubik dhe në kohën që lëngu është i trash, do të kemi edhe produktet e tjera të cila do t'i shijojmë. Oke, ta hedhun? Po. Pra, tu ka qep, karot, patate, qep. Sa më njëmë të jenë të grira, aq më mirë është. Në formë mjeli. Lëngu i kockave, sigurisht që është pjesë aty. Do të hedhim 2 gjethet e dafinës. Po, për shirë. Do të hedhim dhe kardamoni. Po. Kardamoni. Kardamoni. Se ka shumë e kardamoni. Po. Sa e thonë kardamoni, sa kardamoni, nuk ka rëndë. Në fakt janë erzat të cilat ne Alban nuk i kemi njërë më për para. E vërtet. Kështu që roftë e qoftë maestër shefi, që në ndimon e që në asil erzat që në base edhe, një au thonë emrin e nuk di mas t'i gjejmë t'i kërkojmë, s'ka nevojnë më, thjesht në market, zhjë një raftët e maestër shef, dhe ju ndimon maestër shefi me të gjitha erzat e mund t'ja shikoni, me gjitha paketimet, me gjitha këto ofertat fantastike që ka, me kombinimit e shkëllqyra me paketimin, sa game madhe me produkte që është këtu mbrapa meje, shtu doje bardha zemër nga erëzat dhe e kam thënë, një kuzhinë e mirë shijet nga erëzat që mbanë. Dhe maestër shef, në këtë pjesë ju vjen shumë, po shumë në ndihmë. Karotat i prem në rota. Në rota, në copa të mëdha, mund t'i kishim prer zonjat edhe për zgjati, i kishim bërë cop-cop, jo vetëm ti të hash edhe unë. Po, ty të hamë të dy pse jo. Karota, nga vjen fjalla karota, karota, pra karot. Jo, jo, pisha ka, sigurisht që së të ashtë. Jo, po të shikoj shumë, shumë që ditë që... Karota. Po tani në nga ju, shumë gjyra do mësojnë. Karota vjen sigurisht nga beta karoteni. Ka një përmbajtje shumë të lartë të beta-karoteni, që është praktikisht kompleksi vitaminave B, dhe që janë jashtëzakonisht shumë të mira, shumë të mira për shëndetin e njeriut, bitë gjitha për shëndetin e lëkurës e njeriut. Të gjitha këto do zjej, mirë është që kjo supë do zjeja vash-a-vash, nuk mund të pretendojmë... 7 minuta? Jo, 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 po them për anvisat, të zjeja vash-a-vash, mund të shkoj 25 minuta në zjerje, në temperatur, po po, do temperatur të ullet. E për nuk tje ka da që t'jesht si supë. Jo. Një supë që zjen 25 minuta nuk është da që t'jesht, është pa kompleksa. Do një temperatur në 100... 100 pak. Ose tek 6, ta si e kanë atë... është më praktike ta thua shkru, 5, 6, 7, 8, ku di unë qësa me gradë, pak në tek soba. Po. Pastaj në furë, pa tjetë që pa. Në grafik nuk është Alban,
Un kam marr edhe një presh, por kam marr shumë pak. Domethën vetëm pjesën e bardhë të preshit. Dhe okay. Preshi për këtë kohë të ftohtë që jemi, preshi dhe patatja janë të mrekullueshme. Okej. Okay. Edhe kungullin. Edhe kungullin nuk do ta pres të imët në kubik kështu të mdhej. Po mi një sekund tani. Kjo supa do kaloj pasaj në frolim? Jo, do ri jashtë për fjotën. E mbaron pun me frolimin. Ah, okay. Do më do rini në formën e minestrës, po, si shquat jo, në italiane. Jo, minestra nuk e di. Unë di që supë me minestr janë ato që bëhen me makaronat e vogla, Alban. Edhe hudrën. Nuk do t'a bëjti imët. Mm-hmm. Me atë, po, kështu, në copa të mëdha. Hudra është shumë e mirë. Pastaj, në fund fare, kemi majdanozin, djathin edhe pak limon. Okej. Okay. Ja, ne do t'a lëmë kaq mundësi sa kemi. Kire kemi, bashdojmë. Këtu kemi vaj ulliri, të cilën do t'a përzi me pak spec djeks, dhe kur t'a servir në pjatë, do t'i hedhë një lukë. Okej. Okay. Dëmë vetëm për në fund, pastaj vetëm për në fund, një, po, me këtë kemi mbaruar punë, se qepa ishte shumë e madhe. Okej, okay, jo, sigurisht. Ishte shumë e madhe s'na duhet të gjitha. Duke qënë se është e madhe qepa, marri ma sa ne nevojitet, vetëm aq, nuk është se ka ndo një problem. Dhe, fillojmë edhe të rasojmë. E të rasojmë, në base kjo nuk do këtë zirë plotësisht Alban, kur ta servirim ne, po do të ambushim një tas të vogël. Për ta parë, për të bërë procesin e fundit. Okej. Okay. Ndërkohë më jepni edhe një herë grafikën, do ju lutesha. Atëherë, supën e perimeve me lëngun e kockave. Jemi duke bërë, duke përdorur dy patate, dy karota, një qep, një kungull, dy thelbin hudhër, 100 gram gjalp, përdori gjithashtu Florenca edhe preshin, duhet speci kuqe djegës, duhet dy gjethe dafin, duhet piper, duhet kordamon, krip dhe 100 gram djathi bardh. Që do jetë, pra djathi bardh dhe vaj ulliri do jetë për në fund, për servirje. Po, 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 po. Se kjo është elementi kryesor dhe i rëndësishëm për të treguar dhe e lëm që të zjej. Tani Florenca tha që të talëm në një zjarë të avasht për 20 e kusur minuta. Të zjej për qef të vet, Alban, me temperatur të ullët. E, për ne nuk e lëm do të 20 e kusur minuta. Po jo, po ne, thash, unë ne do servirim në pjatë, në këtë procesi që është, po. Për të treguar se si do veprohet në fund, me djathin, limonin, vajin dhe piperin e kuq, edhe pastaj do zjej aty. Për e sapë të vetë në basë emisionit. Oke, okay, jo, jo, mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Ndërko, ne i hedhëm edhe njerë një sy pjesës pasta frolës, pra grafikës e pasta frolës. T'ju them edhe njerë për bërësit që kemi përdoar, pra t'ju rrëstjelim edhe njerë në vëmondje edhe recetën e dytë për ditën e sotme. Atëherë, për brumin, dy vezë, 100 gram sheqer, 80 ml vaj, 350 gram miell, një lug kafeje me sod buke dhe një lug gjelle me kanel. Ndërko përveç kësaj na nevojiten për shtrimin, 200 gram reçel pjeshke, 100 gram lajthi, 3 kokra moll dhe për lyre, të cilat mos harroni, për mollën duhet të jenë të qëruara, të prera në feta dhe të vendosura sipër. Dhe për lyre në fund, pas e keni vendosur pra mollët, duhet 100 gram gjalp i shkrir, një lug sheqer dhe një lug kanel. Këto janë elementët të cilët ju nevojiten për pasta frolën e ditës së sotme. Më jepni edhe recetën e supës ju lutam, ndërkohë ju përsëris shikuesve edhe njëherë, ato që farë po përdorin për këtë supë me lëngë mishi, jo, më falë, me lëngë kockash, supë perimesh me lëngë kockash, ta theksojmë këtë kocka. Duhen dy patate, më falni, dy karota, duhet një qep, një kungull dhe dy thelbin hudhër dhe 100 gram gjalp.
Por para se të vazhdojmë me të tjerë përbërës, po ju them që patatet dhe karrotat dhe qepa grihen i më të fare. Jo të gjitha, një nga përbërësit. Një patate, një karrotë e gjysmë qepe. Çerek qepe. Çerek qepe. Po kungulli? Jo kungulli. Jo kungulli, jo. Pastaj pjesa tjetër bashkohen, pra të gjithë përbërësit e tjerë bashkohen në brendësi të supës. Ato që grim në Alban, ato lëshohen më shpejt se këto të coptuarat. Dhe ato e trashin lëngun. Sepse zakonisht supat kemi përdorur të rrahim një vezë me pak limon, marim nga lëngu dhe e trashim supën. Ose përzijem pak lëngë nga lëngu mishit me miell dhe e trashim përsëri supën. Në fakt, në këtë kohë të ftohtë, mirë është mos i hedhim asnjë nga këto përbërësit, ta lëmë në lëngun e kockave edhe të zarzavateve. Duke i coptuar ato, ato vetveti u lëshohen dhe shkrihen dhe trashin lëngun. Kurse pjesa tjetër është ajo pjesa e cila na bën ne të shijojmë përbërësit që kemi hedhur brenda. Po mos harrojmë pastaj që përmbajtja e patatës që është amidoneve, që sigurisht që e nisështë e japra praktikisht, që e trash. Pikërisht, prandaj e bluajta një patate, e cila ajo e bluara do shkrihet, plotësisht nuk do ndihet si copë. Ndërsa pjesa tjetër është që do ta shijojmë. Okej. Ne do të bëjmë një pauzë të shkurtër publicitare, se është ora 10 dhe pastaj do të rikthehemi për të parë në çfarë stadi jemi dhe për të serviruar ato çfarë janë bërë e për të bërë një rezume të dy recetave të ditës së sotme. Mos u ndani nga ne. Mirë se u rikthyet në program. Vazhdojmë që ndrojmë së bashku në ABC-n e mëngjesit, në këndin e gatimit. Sigurisht, do të servirim tani të dyja receta që i kemi realizuar për ditën e sotme. Edhe supën me lëng kockash, edhe sigurisht tartën. Këtë servim të parën. Supën, me ndojëm. Me që i kemi aty pranë, do më thënë. Fillojmë me supën. Sigurisht, si që tha edhe Florenca, supa do kishte qenë mirë që ne ta linim, që të pushonte, që të zihen të, pra të merte valen e madhe njëherë, të zihej, pas ta linit në një temperatur të ullët, dhe ajo do të zihen të dal nga dal dhe do të shkrinin ato produkte. Me gjitha të mirë duket, pamja njëherë, është fantastike. E shëndechme, super e shëndechme, sidomos në këtë kohë griprash e virozash, me këtë rast, ja propozojmë edhe Angelo, se me sa duket Angelo ka një problem shëndetësor, që e kishim të ftuar, me gjitha të ta flasim edhe në pas pak. Dhe nëse... Nuk do t'i hedhë shumë, sepse kokra limonit ishte për të gjithë të... T'i hedhim djathin. Okej, disa cupa djath. Po. Da hasht dhe ti një copë? Tani jo, po më pret mirone, kemi gjëra të rëndësishme për të tërkuar. Do përzjej vajin me specin e kuq. Unë i largohë. Po, ti për të larguar, je i vetëmi. Po e kam për halin e pa... Po, është tavolin punë e moral banë. Po, që të bojë një shkreti më duhet. Tani, kështu i kanë vënë kamrat, që të bojë një shkreti? Vëllon, ti kejnë gjitha nga si për okej, po janë kështu, kjo nivel. Alban. Hajde këtu, hajde. Qa do? Hajde këtu. Qa ke? Të shikosh këtë pra specin me vaj që do hedhë aty. Ta shqa bëra. Asi gjëja. A, kjo po, sigurisht. Bëhet edhe me gjalpë kjo. Po, bëhet. Për gjithu që e digjni pak gjalpin, e shkrini pak, i edhni pak specë të kush dhe përfundon. Tani unë do nëzirë tartën. Ta nëzirë është, Alban. O, kjo është bërë totalisht. Qar arome, a? A, si ta marun, të më jep një këshu të lutem. Ja, një minutë. Jep me një nga këto. Pa, nuk e di. Kujdes, Alban, se mos në digjesh. Jo, jo. Ja, mora dorën, nuk të gjegnë dhe. Ja, të kësht. Po. Tarta ose pasta ferrolla. E lam një qikë, në mori një qikë tu, po s'ka gjë. Pri tani, se mua nuk përqenë, një sekundë të rejqë pak. Kujdes, se mua në prishësh atë gjyra. Ja, të kësht. Super! Atëherë, për para se ne ta mbyllim këtë pjesë të programit për ditën e sotme, duam t'ju risjellim edhe një herë në vëmendje atë çfarë ne kemi realizuar duke ju dhënë përbërësit. Niseni nga të doni ju, e kam regjin këtë, unë do ju vi sipas pjesë. Kë grafik të dëshironi ju. Pasta frolla me moll. Ose e thënë ndryshe, një tartë. Tartë me moll. Për të realizuar këtë recetë, ju nevojitet për brumin, 2 vezë, 100 gram sheqer, 80 gram ose mililitra vaj, 350 gram miell, një lukë kafeje me sodë buke dhe një lukë kafeje me
Jo, një luk gjelle me kanel. Për shtrimin, 200 gram reçel pjeshke, 100 gram lajthi, 3 kokra moll, dhe për lyerjen duhet 100 gram gjalpi shkrir, një luk sheqer dhe një luk kanel. Kaq duhet për të realizuar pasta frolën me moll. Ndërko, për të realizuar supën e perimeve me lëng kockash. Se kam qef ta theksoj këtë kockash. Për të realizuar këtë supë, ne nevojitem. Shohim grafikën. Kockat sigurisht na duhen për t'i zjerë, për t'ju marrë lëngun, kjo nuk diskutohet, por përveç kësaj. Duan shumë kohë që të zjejnë, unë i kam lënë 1 orë gjysmë, 2 orë duke zjerë. Eksakt. Duhet 2 patate, 2 karota, 1 qep, 1 kungull, 2 thelpin hudhër, 100 gram gjalp, speci kuq, jo djegës, duhet 2 gjethe dafine, duhet piper, kordamon, duhet krip dhe 100 gram djath i bardhë. Gjithçka bëhet pastaj për të realizuar një supë super të shëndetshme, sidomos në këtë kohë virozrash, griprash. Më besoni që ju vjen shumë në ndihmë për ngritjen e imunitetit një supë e tillë, perimesh me lëng kockash. Kockat kanë element shumë të rëndësishëm, të cilët ndikojnë jashtëzakonisht shumë në rritjen e imunitetit të njeriut, dhe kjo është arsyeja pse ne propozuam ditën e sotme, në këtë ditë të ftohtë, dimri, në mes të Covidit dhe gripave të tjera, ju ndihmon shumë. Kështu që konsumojeni. Përpara se të falenderoj Florencën, si çdo herë tjetër, dua t'ju them që të gjitha recetat tona mund t'i gjeni në YouTube, në kanalin tonë zyrtar, ABC-ja e mëngjesit, ABC News, faktikisht është kanali zyrtar, brenda keni direktorinë ose keni folderin ABC-ja e mëngjesit, aty i gjeni që të gjitha, po mund t'i klikoni dhe thjesht emrin e recetës, pra supë perimesh me lëng kockash nga Florenca, dhe del automatikisht në YouTube dhe mund të shikoni nga fillimi deri në fund çfarë kemi bërë, gjithë procesin. Jo vetëm kaq, mund t'i gjeni edhe në Instagram ABC-ja e mëngjesit dhe në Facebook ABC-ja e mëngjesit. Ti flet Alban, mua më mbyti aroma e e tartës. Sa e mirë, nuk ka fajtë. Të lumshin duart, Florenca. Faleminderit Alban. Faleminderit shumë që sot na solle dy receta të tjera, dy propozime vërtet fantastike, të shijshme dhe të shëndetshme. Do shihemi prapë nesër. Patjetër. Patjetër. Nesër shihemi sërish prapë me Florencën në këndin e saj të gatimit për të realizuar recetat e saj, për të parë propozimin që ajo ka për ne për një ditë tjetër, për drekën tuaj, darkën tuaj, fundjavën tuaj, për çat ju doje bardha zemër. Mjafton që të keni pasion dhe të keni dëshirë për të gatuar, dhe duhet të na ndiqni vetëm ne. Shkojmë në reklama, rikthehemi vetëm pas pak.